A ka të liu me vajzat martuat pa lejen e prinderve në qovë se nuk janë të pajtimit. Për tu kurorizu një proces i martesës që shduhet, apo, duhet që të bëhet edhe me pëlqimin e prinderve, këtë rast kujdestarit të vajzës prindit, babajt të saj nësa ajo është gjallë, edhe me pajtimin e vajzës. Do më thonë, asë prind nuk munen me e detyru vajzën me martu me dikën, dhënë shumë, s'munen këtë me bo, ka së është e kërkuar edhe konfirmimi dhe pajtimi i saj, por asë vajzën nuk është mirë këtë me bo pa lejen e prindive. Nga se nuk është jeta veç burë e gru. Mirë po, ka ere për shambull, ne nuk munem nështë me përcetu situatën mirë. Ke po, jenë tri, menojnë, binë nështëta, po, thamë kushtimisht, binë prej e fjallet caktuara, manipulon nga përdimit caktuara, e kështu mërët, dhe hëndjit e mbashkëtore. Pas taj telashe, se kom ditë, se kom menu, e kështu mërët, shkurezime, probleme, e kështu mërët. Prindë nga ne shikon me sytë tjerë, prindë nuk shikon me sytë epshit, prindë nuk shikon me sytë dashurisë, po shikon me sytë njëri të pjekur, të meqëm, dhe kujdes për vajzët ti. A ne kërkohet ky bashkëpunim mes vajzës edhe mes prindit. Nuk lejohet prindi me pengu parsyje vajzën e martuar. S'bën, e ka ndalume. Gjuna merr këtu. Por vjen nder dikush ja lip vajzën, s'ka një vretje serioze. Mund të jetë djalë fetar, i sjellshëm, i mirë, pse mos më jallor. Ama do s'po du më, çka mund mukatik. Ja, nuk bën kështu mukatik, sepse ki këdrej këtu bashkë me tek më aftë. Duhet me prindit, ja ka hap Allahu xhallahu ala mbikëqyrjen që më e kryme përgjegjësi për të mirën e vajzës. Mirë po jo me këtë përur këtë mirësi që ja ka e pëllohë gjëllë ura. Po dhe vajza, jo me njëru prind. Kasi jenë kujdes për ty, nëjse ata ka me pas më qasime tjertë, nështë i dinë nësën e pak më mirë se te, matin punë pak më mirë se te, për daj, konsultimi është gjithë më në hajrë. Konsultimi gjithë më është i dobeshëm. Në këtë rast me ne që të me pas konsultimi, jo me shku, e me one pa du që ta edhe, s'po me tërëtan kërkosh, jo, nuk bën kështu. Duhet me pas një farloj bashkëpunimi, konsultimi që me pas një farloj, dhe me thonë, jetë bashkëpunore më të kompletuar dhe më të mirë.